Herët në mëngjes të dy kampet politike janë vënë në lëvizje në lidhje me emrin e propozuar nga majoranca për postin e presidentit të Republikës, Xhezair Zaganjori. Negociatorët Ruçi Tahiri dhe Patozi Spahu janë takuar në orën 9 të mëngjesit në selinë e kryesisë së kuvendit për të diskutuar rreth figurës së Zaganjorit pa arritur konsensus. Kjo është një qëndrim i njëanshëm i opozitës, e cila në vend të bënte dialog dhe të kërkonte konsensusin tek opozita, ka zhvilluar një monolog me partnerët e vet politik. Mendoj që është një histori paragjykimi, e cila kanë bazë me sa duket vendimin Edi Ramës për të bllokuar gjitha proceset duke përfshirë jo vetëm reformat e integrimit, por edhe zgjedhjen e presidentit të Republikës. Dështimi negociatave çoi në dështimin edhe të procesit për zyrtarizimin e Zaganjorit si kandidat për postin e kreut të shtetit, dhe Komisioni i Ligjeve nuk miratoi asnjë kandidaturë. Komisioni për çështjet ligjore, Administratën Publike dhe Drejtat e Njeriut, në mbledhjen e tij të datës 30 maj 2012, konstatoi se deri në afatin e përcaktuar nga konferenca e kryetarëve, asnjë kandidaturë për president të Republikës nuk është depozituar në kuvend. Në këto kushte, Komisioni për çështjet ligjore, Administratën Publike dhe Drejtat e Njeriut, në zbatim të nenit 87.2 të Kushtetutës, që përcakton se votimi quhet i kryer edhe kur në konkurim nuk paraqitet asnjë kandidat, i paraqet seancës plenare për informim këtë raport me qëllim përmbylljen e procedurave për votimin e parë të presidentit të ri të Republikës. Paralelisht me zhvillimet në kryesinë e kuvendit, në selinë e Partisë Socialiste u mblodh fillimisht kryesia, Këshilli i Turqve dhe më pas grupi parlamentar. Forumet të cilat theksuan kërkesën e Partisë Socialiste për një tryezë të krerëve të partive parlamentare për procesin e presidentit. Ndërkaq, antari i gjykatës kushtetuese Xhezair Zaganjori, emri i refuzuar nga opozita për postin e presidentit, rreth orës 10 ka takuar kreun e LSI-s Ilir Meta në ambientet e një bari pranë gjykatës kushtetuese, ku kanë biseduar për rreth 15 minuta.